Ndaloje videon nëse e lodhur duke paguar 5 apo 10 euro për çdo recetë në farmaci, apo 10 euro për çdo ditë që qëndron në spital. Shumë shqiptarë në Gjermani po i falin paratë e tyre, sepse nuk e dinë që ekziston një limit ligjor për shpenzimet mjekësore. Rregulli është i thjeshtë. Asnjë person nuk duhet të paguajë më shumë se 2% të rrogës së tij bruto vjetore për ilaçe me recetë apo terapi, dhe nëse je i sëmur kronik, ky limit ulet në vetëm 1%. Për shembull, nëse rroga jote është 20.000 euro në vit, limiti yt është 400 euro dhe çdo cent që shpenzon mbi këtë shumë, shteti është i detyruar të ta kthejë mbrapsht deri në fund. Po si funksionon kjo? E para, sa herë merr ilaçe me recetë rozë në farmaci, kërko një faturë për siguracionin shëndetësor që quhet Kujtung für die Krankenkasse dhe ruaj të gjitha. E dyta, nëse e di që ke shpenzime të larta, ti mund ta paguash limitin tënd që në fillim të vitit dhe siguracioni të dërgon një kartë speciale. Me këtë kartë, kur shkon në farmaci apo spital, ti thjesht e tregon dhe nuk paguan asnjë cent e arka. Gjithçka bëhet 0 euro. Ky është një shpëtim i madh, sidomos për familjet me fëmijë apo për ata që kanë prindërit e moshuar këtu në Gjermani. Mos i hidhni më faturat e farmacisë, por mblidhni ato, sepse janë para kesh që ju presin. Komento poshtë, nëse ke harxhime të mëdha për barna dhe vizita në spital dhe më trego cila është Krankenkassa jote, që unë të dërgoj udhëzimet dhe formularin e po asaj Krankenkasse, sepse secila e ka ndryshe.